Sallat e sporteve e teatrot nuk janë vendet e vetme për takim të elektoratit dhe drejtuesve të PDK-së në Gjilan. Tubimi hapës për zgjedhjet e 3 nëntorit do të mbahet në një restorant. Kush nuk e di vendin e takimit, mund ta gjejë atë duke ndjekur posteret e Qemal Mustafës, karshi atyre të këngëtarëve. Zenun Pajaziti që ka ardhur aty, po pret të vijë edhe kryetari i partisë. Nuk vonon fort, e ai vjen. Në sallë, Hashim Thaçi pritet me entuziazëm. Kryetarit të degës së PDK-së për Gjilan, Izmi Zekës, po i mungon diçka. Pa e zgjidh problemin, fillojnë himnet e i vjen radha të flasë. Nuk ka asnjë dilemë, zoti kryetar Thaçi, se ne në Gjilan do të fitojmë përsëri. Nuk e ka lehtë kur fol për kryeministrin. I nderuari kryetar Thaçi, i nderuari kryetar i Partisë Demokratike, kryetar Thaçi, i nderuari kryetar i komunës dhe kandidat për. Fjalimi i tij nuk lë përshtypje tek të rriturit, ndërsa të vegjlit as që duan ta dëgjojnë. Kjo e shtyn atë të kërkojë diçka që po mungonte në sallë. Pasi mori atë që kërkoi, Zeka la foltoren për kandidatin për kryetar, Qemal Mustafën. Ky i fundit kujdeset qysh në fillim për duartrokitje. Zotëri Kadri Veseli. Mustafa po e do me çdo kusht fitoren e tretë për lidership të komunës. Jemi duke e prashitur krejt terrenin, jemi duke e lavruar krejt terrenin e komunës. Fitoren e PDK-së në Gjilan e premtoi edhe Hashim Thaçi. Fitorja është e Partisë Demokratike, e kryetarit Qemal Mustafa, votraj, dilni dhe votoni, votoni numrin 99. Kryetari që është edhe kryeministër i shtetit, gjatë fjalimit të tij u mor edhe me kandidatin e LDK-së. Po këta kishin pushtetin 7 vjet dhe çka po? Çka kanë bo ata për 7 vjet? Ndërsa tash pretendojnë me bo një riciklim, përgjigja është vota është për Partinë Demokratike, për kryetarin Mustafa. Bile te Lutfi Haziri, ai po sheh vetëm terr. Perspektiva e kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës, e kryetarit të Gjilanit, Qemal Mustafa dhe e oponentit të tij është sikur të bësh krahasimin e ditës me natën. PDK-ja premtoi se pasi ta rimarrë pushtetin do të investojë edhe më tej për shkolla, rrugë dhe mirëqenie për qytetarët.